بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين وبعد فلندريمت إتاكوين فتم الله تعالى vetëm Allahun e falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihem kërkojmë faqja, mshira, bekimet dhe lavdatat e Allahut qofshin për të dërguar in ton të fundit profetin Muhammed sallallahu aleyhi wasallam, për familjen e ti, shokët e ti dhe për të gjitha ta besimtar musliman që pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit Pas taj të ndërshëm lazën, të praneshëm jemi sonte me ligjeratën e radhës dhe jemi në ciklin e ligjëratave si të arrim dashurin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Si që kemi thonë më parë, po e përserisim prapë gjdo njeri prej nesh, punan dhe insistan që të arri dashurin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe muslimani nuk preokupohet shumë me dashurinet e të tjerve, Qëllimi final i çdo muslimani është që të arrijë dashurinë e Allahut, që të jetë i dashur i Allahut. Nëse nëse arrin në kët stad apo kët shkallë, atëra i ka arritën kulminacion. Dhe nuk na bën shumë për përshtypje neve se a do të jenë të kënaqur të tjerët kur në mërmendje se i kënaqur është me neve Allahu subhanahu wa taala. Dhe prej e, faktorve të rëndësishëm të cilët në mundësojnë që të arrim dashurinë e Allah Subhanahu wa ta'ala, kemi përmen tre faktorët në legjeratat e kaluara. Faktori i parë, kemi thonë dhe shumë i rëndësishëm, është ledzimi, mësimi, studimi dhe praktikimi Kur'anit. Faktori dytë që në mundësën të arrim dashurinë e Allah Subhanahu wa ta'ala, kemi thonë është shlirimi nga prangat e kësaj bote apo zuhdi asketizmi mos me obo rob të dënjas mos me obo rob të pareve rob të pushtetit apo rob të familjes apo dikuj tjetër pra duhet ekskluzivisht robria jonë të jet vetëm për Allah Subhanahu wa ta'ala Dhe siç ka ardhur në hadith të Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kur ka ardhur ai burri dhe e ka pyet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i ka thon më mëso mua po më drejton në një punë e cila nëse e bojone, do të më duan do të më don Allahu dhe do të më duan njerëzit dhe Resulullahi sallallahu alaihi wasallam e këshilaj me dy fjallë shkurta, por shumë do me thonë së dhe për mbledhëse. I tha, izhet fit dunja, ju hibbu ka Allah. Pra, mos e lakmot dunjan, mos bërë viktime dunjas, mos e bënë rabi dunjas, ka me dashtë Allah. U azhet fi ma inda nas, ju hibbu ka nas, dhe mos e lakmot ata që e ka njerëzit, ka me dashtë njerëzit. Këto janë dy shtylla të zohdit apo të asketizmit që kush i ka në vetën e vetë, a i do të arrinë knatësin e Allahot subhanahu wa ta'ala, veç vallaj të jenit bindu se nëse i kemi për një me në vetën të këto dy shtylla, edhe njerëzit kanë mëna dashtë. Herat avon, njerëzit kanë mëna dashtë neve. Dhe zohdi asketizmi është një prej shtyllave të rëndësishme në jetën e besimtarit dhe faktor, prej faktorëve kryesor, që të arrim dashurin Allahu ta'ala Faktori i tretë që kemi përmend ligjëratën e fundit është namazi i natës. Namazi i natës. Kush dëshiron të arrin dashurinë e Allahut, let ngritet natën qoftë edhe me 3 rekate të shkurtra, të lehta, pa i zotshëm. Të thot shumë të shkurtra, por që të vetmohet disa momente disa qaste, disa minuta me Allahun Subhanahu wa ta'ala. O vlazën e për njerëzit, sa kohë natën, ja kushtojnë të dashërve tyre. Aj që, aj që dën e, artin, sa sa emisione artistike i për cilë natës apo ditës ai që e don sportin, sa so, sa so loj, shkojn paguajn ekstra, nuk e di sa euro është me pagu diçka, lëshohen disa kanale 24 orë ki sport. Edhe natën ditën rrin me ata të njëjtit, çata që ai simpatizan ai. Ai që, që don diçka tjetër shum, edhe ajë i shumë, ajë shum, edhe ai i kushton shumë çaste. Ai që don fëmin shumë, edhe ai fëmi i kushton shumë çaste. Edhe natën ngritet edhe e shikon a është i mbulum a nuk o i mbulum a po flen a po nuk po flen e mos thime edhe të gruja të, të fejura që i dim këto sene nuk ka mundësi njeri u pakalu disa qaste me ma të dashur të vetë por është një pikpytje e madhe të kësi cili frej nesh sa qaste i kalojmë me ma të dashurin në tonë me Allahun subhanahu wa ta'ala në atë ko kër është një ko e veçantë kur Allahu Teala ty po të jep opsione, po të jep alternativa, po ti apo don me i marr ato. Po ta jap mundsin me ti falm katët apo don. Kush ta bën ti këtë? Ne gabim ja bot dikojna me me vitet apo men edhe mundot me to hakmar. Ana nuk shkon ditë edhe natë pa bënë gjëna. Veç është bytyja e vogla të vajas se gjënat po bojnë. Plus tani runa zë shejtani kanë për na çerrën syt, bojmë gjenahe të mdhaja, si që është gibeti ose nëmimi bartja, barti a fjallëve, mos në ngarkoft, se filani kështu, Allah e së në ngarkon, të i për ngarkon vetën. Ose e ka një shpreje, popullë hionë që dithshme, Zotë i mos të mështivë gjenave, vë Allah filani që a po banë. Zotë i së për shtinë gjenat i pohin Absolutisht, kjo është shumë e rezikshme me besu kështu që Zotë i vet për mështinë Ti vetë pohin gjena. Edhe, apë e shifni, është bo për ditëshmeri, për shembull bartja e fjalëve me qëllim të futjes nga të rresës mes muslimanëve apo për dëshmëri tek muslimanët. Edhe më një herë, liçi bojn harami, po plus edhe fusin kategorinë e gjënave të vogla ose për gojimi. Gibeti. Mja përmend vllau ato që nuk e dëshiron. Ës bë për dëshmëri kjo. Edhe disa që po bëhen pak më të rrimë më burra, po ne hoj këto ja thonë edhe para syh kur të Po jo më për atë që Edhe plus tani e konsideron këtë domethën për gjënave të vogla. E të ngjajsh me ka shumë. E nuk hinë të në gjënahat vogla, këto hinë gjënahat e mdhaja, runa zotë prej tyne. Andaj, kur kemë gjënahat në stëpë, Allahu, gjdo natë, a mo gjdo natë, në ka një natë, që me thonë, po mungan, Allahu e s'po zbret në qilën e dënjasë, me zbritjen që i takan madhërisë, Allahu ta'ala. Po thëtë, a ka nëjë mëstagëfer fa agëfer në një që kërkon falje, së përja falje gjënohën. Apo në një që kërkon diçka, ka në i nevoj, na, në, ka asë një për një që s'ka nevoj për diçka. Tha dikush, në është në këta pushtetarët, s'ka nevoj për kërgjë, po kanë, se këta ka nevoj më gjatë pushteti. Dikush të në është në këta miliarderat, s'ka nevoj për kërgjë, jo kanë, me i siguru paret, se apëshë ka kriz ekonomikë në këtë botën. Në ka njëri, edhe që i shëndosh, edhe i ka nevoj, që të jetë i qëndrueshëm, të jetë stabil shëndetin e vet. Edhe ai që dietar alim i madh, edhe ai ka nevojë që të mos i ikë dia. Andaj Allah xhallahu po të pyet çdo natë. A ki nevojë për diçka? A ki ndonjë kërkesë? E pse mos më ushut 3-4 rekate, 5 rekate? Ose sa të mujsh tash, mos ia ja cakto vetit, patjetër çdo natë njëjtat, edhe të njëjtën mënyrë të lutjes. Po pak minuta, pak qaste me nda me Allahun subhanu e tala, ta në atë kohën e funit të natës. Dhe dikush të të në smuj fali në mazë natë, me mytë se smuj të fali. Unë nuk, nuk e dipë që smuj është me fali. Po e di se imam Hasan el Basriun, rahim Ta'ala, Allahu ta ku ka shku një ka thonë, nuk po mundën me falë namazin e natës. Që ka thonë imam Hasan e Basiru? Ka thonë nuk po të lanë gjenahet e ditës. Se ku është diagnoza? Që s'mon ti më fal namazin e natës. Se nuk lën gjënat e ditës. Është shumë interesant. Na shtat pak është edhe edhe trishtues ky rast pak të frikson, po ë Sufjan e Sufja në Theuriu Jo të një që fari ka qenë dhe thuhet për dituri, për ilëm, nuk e ja ka lëshu u dhe në bohanifës. Të regot, ka qenë shumë dhe të thot nivel, po Zoti nuk i ka dhonë kabul pranim si që ka dhoni më me bu edhe pse kanë qenë qasaj kohë edhe thot imam Sufjan e Theuriu ta'ala, Teala thot privuën nga namaz i natës pes muaj për shkak një gjënaj që kom bo jëm privuen për namaz i të natës pes muaj ditës ku mujt me fal për shkak një gjënaj që kom bo para me na që fa gjënaj ka mujt me bata kur asnjë pe këtyn harameve bashkëore nuk i kanë pas të leta me i bë. Tash haramet u kanë ofruan treze që në shtëpi kia. Atë s'ka pas edhe me dashti me shikuar haram, ku ke pas me shikuar shtëpi haram? Çka ke pas me shikuar? Edhe me dashti me fol haram me dikën s'ka pas. As ke pas, aske pas telefon, as ke pas internet, as ke pas televizor, as ke pas atë, as ke pas drita sikur tash. Se tash hiç mos mund të bëlet del pesë natë të shikon Femrat e natës rrugës, a për të bënë e haram, atër asë atës e ke pasë, Pra mendoj, çfarë ka ujt me bën ai far haramit vogël, ai far xhenait vogël, edhe pesë muj ditë jam privu thot prej namazit të natës. Ose Imam Shafiu, rahimahullahu taala, ju ka dobësu memoria. E ka pas po thuhet memorizimin të pa arritshëm prej bashkohanikëve të vet. Saçi so tregohet kur ka lexue në liber, këto dy fleta po, duke e lexuar kit fletën kështu, kur i kanë shku syt knena edhe kta e ka mësua për mësh, për një herë. Po ja ka qit dorën kështu e, e ka mshef, e ka lexuar vetë kita knena. Mirë po një ditë pak ju rëndua. Edhe mësues e ka pas dhe qiun. Thet shakawtu ila waqi an suu hifzi. Thet ju ankoa për mësuesin e vet dhe qiu thet për memorjen e dë pak, për hivzin së për më të nivel, se kom fort. Edhe që për i thetë, susi i vetë, për thet, el ilmu nurun, wa nuru Allahi la juqta lil asi, ilmi dituria është drit e Allahot, e drit e Allahot nuk jepet në katarit, në gjëna qarit. Edhe kjo në alë ka me shka ka bo, kër i ka ra ndërment, thëtë, qëfar gjëna ka bo, duke kalu rrugës, një grue duke hyp njëtën e ultimit, dhe i ka dal pak hëgët, ka zogë i komës koma pak bardhë, edhe e ka pa. E, që i shikim, ju ka bosh kak që ju ka dëpsu me morja. Subhanë Allah. E dhe vetë direkt i ka thonë, me, me, me la i ka kështë me jabor rafsh, i ka thonë, Elmi o drita Allah, drita Allah nuk e epet në katarit. do më thonë, kontrolaj vetën që fërgjënaj ke boti. E tash vlazen, kër e bojmë një krahasim, një kjas, mes atyjnë edhe neve, unë e thëmë, elhamdullat, me të vërtet, neve Allah në dënë shumë. Në edhe natën me dalë, pa pa, diçka ramë, shtije, shumë, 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 shumë. Po prapë Allah që është në jepë, përpesheve, mësojmë për, për, për menëshe, ajete, hadithe, në fakultete, mësojmë për dënjajë, mësojmë për familje, mësojmë për shumë gjana, Allahu prapë, sigurisht e kemë mëmorin shumë atë dëpsa që kanë qenë paranishë, po prapë është mirë, ose si duket Allahu e din se jemi më dobte, jemi gjenerata ka fundi. Edhe na Allahu ka mëshirën shumë po të madhe apo na mëshiron. Se nëse i krahasojmë gjenerat tona me të aty në ai shamo le ka pa po një pjesë ka pak, edhe ato e ka pa po, do të thot spontanisht. Aty për aty edhe e ka largu kokën. Na tash Jo, ajo, ajo, nuk, nuk ka muaj e problem. Hishtë në fundi funi kamës, po problem është konalt, Allah e na rujtë. Andaj, namazi natës është ombëlsira që shihën shpijet i besimtarit. Ombëlsira që shihën shpijet i besimtarit. E të ashtë të nuk në këmujnë me shihua. Sikur na, kemë kajtë qëfë në ombëlsira, po, po kajtë nuk këmujnë e me arritë ombëlsirët. Dikush nuk i ka, dikush i ka mbëlsirat, po si ka parët me i ble, dikush ato, dikush ato, po kajt nuk mujnë mbëlsirat me i arrit. Edhe namaz natës kajt jo. E ku problemi, Problemi është e vetja jo. Se cili e shikon veten, qëfar bon, edhe qëfar vepron, edhe pasta i përgjigjet vetës e vetë. Sonë të inshallah ta'ala, jemi për faktorin e katërt, që ne mundësën arritin e dashurisë Allahot. Dhe me këtë legjerat, po e përfundojmë këtë cikel për i katër legjeratash, si të arrim dashurin e Allahot subhanahu wa ta'ala. Dhe Faktori katërt është një faktor interesant që e kemi anashkaluë edhe nuk përmenet shumë të muslimanet. Shumë pak me e kemi parasysh këtë faktor, po edhe nëse e përmendim shumë pak e praktikojmë, cili është meditimi në kryimtarin e Allahot Subhanahu wa Ta'ala pra me undal me meditue në ato që ka kriju Allahu Subhanahu wa ta'ala meditim që ka do të thot meditim do të thot mendim i thellë, ma shumë se mendim mendim unë është pak më, më, më mëndu edhe kalan po meditim me u thelu shumë edhe me tërqenjën tane me ju përkushtue e krim të arist Allahu subhana wa ta'ala edhe me mendu edhe me të vërtetë kur nalesh edhe sinqerisht i mendon këto që ka kriju Allahu xhaleshanuhu jo që të shtohet dashnia 100% po shumë më shumë të shtohet dashnia ndaj Allahut taala të paktën për disa çaste disa momente po thot dikush pastaj mas një ditë dy prapu bjeni moni. po prap na lë me disa çaste disa minuta me ditë Me ditë sikur ai që është në gjendje me meditu për një antar familjes që ka dashur më dhe i ka jetë edhe nalet. E kur ka qenë kështu, kur ka qenë kështu, kur ka qenë kështu, kur ka qenë, kështu, kur ka qenë ashtu, këtë trun apo memorin e tina na këtu këti figurojnë. Edhe ti na lum mendo për Allahun subhanahu wa taala. Çfarë ka përgatitur, çfarë ka krijuar për neve? Se Allah s'ka pas nevojë për këto krijesa absolutisht. Absolutisht. Po ne kemi pas nevojë për këto që i ka krijuar Allah subhanahu wa taala. Andaj, meditimi rreth fakteve, rreth argumenteve, rreth kreaturave që ka bëu Allahu subhanahu wa taala, është një faktor i rëndësishëm që na mundson të arrijm dashurinë e Allahut subhanahu wa taala. Dhe vërtet kush e lexon Kur'anin, aty gjen shumë prej fakteve, prej argumenteve të cilat na jep Allahu falas veç hape edhe gjej. Edhe i kia të, në gjdo ven i kia. Do të fillojmë nga surja Al-Imran. Jënë në këtë surë karakteristike dhjeta jetët e fundit. Pra, jënë dhjeta jetët e fundit, jënë shumë a e karakteristike. Në nuk do në të nalëmi krejt në to. Po ju, besoj që kur shkonin në për shtëpia tuja, po banesa tuja, do të nalëmi i ledzu ato dhe të jetët e dhe me pa, Bilash mirë me lexuat tash i kenë edhe shqip tefsirin e Ibn Kathirit, edhe i gjeni aty, edhe i gjeni aty komentin e këtyn e 10 ajeteve, se i ka dalluar Resulullah sallallahu alaihi wasallam këto ajete. Dhe ajeti 190 Allahu Teala thot in fi khalq samawati wal-ard wa ikhtilaf al wan-nahar la ayatin li ulil albab. Vërtet në krijimin e qive dhe të tokës, në ndryshimin apo ndrymin e natës edhe të ditës, ka fakte, ka argumente të qarta li u lill e lbab. Këto e kam përkëthyjë njërat ndryshme. Disa kanë thonë për të menqërit, ka fakte për të menqërit, disa kanë përkëthyjë kanë thonë Uh, ulul el bab janë ata që mendojnë, ata që logjikojnë. E disa të tjerë kanë thonë uh, ulul el bab janë ata që kanë intelekt, që funksionan intelekti i tyre. Dhe këtu ka argumente të qarta. Gjithsesi, ka argumente në lartësinë e qive dhe gjersinë e tyre. Pastaj kur ndalemi te toka ka argumente të qarta në ulësim edhe dendsim që ka toka. Pastaj ë ka argumente të dukshme, të qarta që ekzistojnë në qiej edhe në tokë dhe janë trupat e lëvezshëm edhe të palëvezshëm. Jan dehetnat, janë lumejt, janë liçejt, janë kodrat, shkretirat, dronjet, bimët, drithnat, frutat, kafshët, mineralet, si dhe dobi të tjera të lloj-llojshme në ngjyra, në shije, në cilësi. Pra, vetë në këto dyja më bë më onal. Më me mendua, me me jo me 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 det apo me ja, me mua, po me vite kemi çka mendojm, vetëm qiell edhe në tokë çka ka. Edhe çu ka bë Allah subhanahu wa taala këta trupa të qiellor. A për shifni me, me, me mira njerëz, me mira njerëz përnoj një projekt, një satelit me që naltë. A dhe këni po? Atë, ra, so, patetina, po ata ra dështoj. Copat e tina po bien atje dyku në për shkretina, ku ta diun po bien. Disa po bien ka Amerika atje. Apo punon po, ekipi i tërë, edhe investime kapitale me miliona, edhe po dështon projekti. Ne trup e çojnë alt. Plus kë trup që pe çojnë prej poshtë nalt, kës as bën me krahasu me trupat që llorçi që ka kriju Allahu xhaleshanu. E ata krejt atje po lëvizin. Ata që i dimë që si dimna, krejt nuk i dim, çfarë kan qi, nuk po ndodh një ditë e njëri pak me ecë më shpejt, e njëri më ngadal edhe më u ndesh. Po ata gjithmonë këtë me shoferë që jemi në subhanallahu, me durë, me kamë, me mjete, edhe po bë u ja. Edhe po e ke lejen e ke. Atje pa shofer. Atje pa leje, pa kurxha e trupi funksionon Allah subhanahu wa taala, çysh e ka definuar Edhe nuk ndonë ndonjë herë me dalë jashtë rregullit të cilën e ka vendosur Allah subhanahu wa taala. Pastaj ato breqetet që vinë prej nalt, prej qive në janë të pa nëmër Ose mund ndalë vesh më token me pa, kjo tokë që ka së ta. Pastaj sa breqetet dalin prej kësaj tokë. Vënç këto dy fakte, nëse nalemi, mi aftën. Na mi neve për me u binë Allah subhanahu wa ta'ala ka bosh shumë për neve. Ma shumë se sa që ne e meritojmë. Pastaj Allah u thëtë, u akhtilafi lejli wa nehar, në ndrimin e natës edhe të ditës, du më thonë, ka fakte të E keni po, që i ka koordinua Allah subhanu wa ta'ala. Vjen nata, ata, zate, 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 të ejnë më pas të e shkurtohet, shkurtohet, shkurtohet. Vjen dita, zate, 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 pas të e shkurtohet, shkurtohet, shkurtohet. disa vene, dita rrinë me mujtë të tërë pa u bo natë. Në disa vene, nata rrinë me mujtë të tërë pa u bo ditë. I dini disa vene, e ti nëllë. Kajtë këto që i ka koordinua Allah subhanu wa ta'ala. Dhe për të gjitha këto, Allahu po thot ka fakte, argumente për ata të cilët logjikojnë, për ata të cilët mendojnë në këto fakte të Allahut subhanahu wa taala. Ndërsa këta që logjikojnë nuk janë sikur ata që i injorojnë faktet e Allahut. Nuk i mohojnë, po si bojnë për shtypje hiç. Jeni një kategori e njerëzve, fare nuk merren me faktet e Allahut. Edhe kalojnë paran fakte vë argumentë Allah pa ju bo për shtypje. Dhe Allahu i qërtan ata dhe thot, wa ka min ajetin fi samawati wal ardi ja murruna wa, wa hum anha muaridhun. E, e sa, argumente ka në qiej e në tokë, të cilat i shohin ata, për nuk i bojnë për shtypje fare, nuk i vështrojnë fare. Ka shumë njësë që, si da mos ta, të dhe të intelektual, këta që i ka godit s'mundja, e vet kënaqësisë. Ata thonë kanë ë gurur, kanë kënaqësi. Kan thonë besim të madh në veti. Mashtrim kanë veten e vet. As pak nuk i bë po shtypje shamu punë dil të hanës. Sa çka po porzini, çka ka bëj kë me fe. Po çu s'ka të bëj me fe. Kto janë për argumenteve që Allah qit edhe tokën, qit edhe tokën sa so, e sa so, e sa so, me qindra vëna në ka përmend. Andaj, këta njerëz që kalojnë kështu duke i injoruar fakte të Allahut, nuk i vështrojnë fare, nuk i shikojnë fare, i ka çortu Allahu subhanahu wa taala. Mirpo, karshi tyne, Allahu i përshkruan ata të cilët i logjikojnë këto fakte dhe përfitojnë prej tyne dhe thot alladhina yadhkurun Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Do sa këta njerëz të devotshëm, këta njerëz të mirë janë ata të cilët e përmendin Allahun kam e përmenin ulën. Po nëse nuk mundën kështu, e përmenin edhe shtrir. Dhe fuqahat, dietarët tonë Allahu i mëshiroft, e kanë lidhë këtu ngushtash këta ajet Kur'anit me hadithin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, thot kur dëshiron besimtarësh të falë let ngrihet në kam. Po nëse nuk mund të falën të kam, çka ka thënë Resulullah sallallahu alaihi wasallam? Falë ulën. Po nëse nuk mundesh, atëherë falë edhe i shtrirë. Këtu janë pozitat që i ka lehtësua Allahu xhaleshanuhu për me krye namazin. Dhe këta që e fal namazin kom, apo ul, apo të shtrir, këta i ka lavdhu Allahu se këta janë që logjikojnë. Këta janë që përfitojnë nga fakti i Allahut. Pastaj Allahu subhanahu wa taala thot: "Wa ja yatafakkarun fi khalqi samawati wal ard", dhe thellohen në mendime rreth krijimit të qive dhe të tokës. Pra kush këta të devotshmit, këta që përmendën Allahun çdo pozit, në çdo gjendje, Ta pra, meditojnë, apo mendojnë rrëth kriimi të qive dhe të tokës. Po ashtu Allah subhanu wa ta'ala, në ajetin vijuës, i lafdon besimtarët, të cilët e përmenin Allahun në kam e ullë e të shtrirë, edhe të qka thonë pas Rabbena ma khalak të hadha batila, o zotë yn, ti këta nuk e ke kriju këtë. Dhe me thonë nuk i ke kriju këto gjana këtë, veç shkele shkëp. Po ka pas në qëllim kreaturën e ty në për çka i ka krijuar? Mos pari ty edhe mu për çka na ka krijuar. A vesh këtë na ka krijuar çështë? Jo, të ka krijuar ti o jo vëlla musliman, që nëse bën mirë, i kryen punë të mirë me shpërblimën e xhenat. Po e ka krijuar ato që sa musliman, edhe ato që lufton krijuesin e vet që ja ka dhënë tëna këtu, ja ka përgatit. Edhe ato e ka krijuar për me dënuar. Me a dhona edhe ati në hakun, ato që e meriton. Pastaj, këta rob të devotshëm, as e din se Allahu nuk i ka kriju krijuar shkelesh ka, nuk i ka krijuar kat këto xhana e e lartsojnë Allahu, thon subhanak, i lartsuar patmeta i o Zoti jon. Po ti je patmeta, ndoshta njerëz mundohen me të gjet meta ty gabime, por ti e pa gabime, ti je patmeta, sa qina adhabena. Ruan at moment at dit kur dalen para te prej zjarrit. Pastaj Allahu Gjeleshanu hu i tregon regon edhe fjallët e këtyne rëbëve të devatëshëm, që i thonë Allahut, Rabbena inne kemen të dëkhili nare, fa ka dëkhzajte, wa ma li dhalimine min ansar. O zoti yn, ato që ti e fut në zjar, ato vërtet, përveç që ke dënua, që i ke bo, edhe i ke poshtnua, edhe i ke nënçmua, edhe i ke degradua, Ja ke hum vlerën, pra zjarrin po se po, po edhe është një ndëshmim edhe një poshtrim me çti Allah subhanahu wa taala në zjarr runa zot prej ti. Dhe o Zoti on për zollumçart, për të padrejtit, në ka ndimtar ditë kur do dalin para teje. Se zollumçart të padrejtit në këtë botë kanë ndimtar. A për shefni vllazën e myti pasoj të varfurin, shkën e pagun avokatin, apo një një, një, një zingjir avokatësh, për i matë mirëve, edhe prej nja 14 vjetë e so sa mund mu për vrasi, për shambull, pe bin vrasin 5 vjetë, pe bin 3 vjetë, pe fusin 3-4 vjetë, pas taj po thonjit, është cilë si mirë, amnistia po vjen pej presidentes, edhe po përfitojnë qëta që po kam pare. Do më zullum qarin këtë botë, ka në po te Allah ha, ka mund si kësi intervenca shme pas, no ka. Andaj ropë të devat shumë të Allah të po din, se Allah subhanu wa ta'ala është aji cili, e, e shfaq drejtsin absolute kur dalëm atë dite edhe para zullum qarve. Je këtu Allah nuk ka drejtsi para zullum qarve, ka, po i le janë ata, i lejan të punojnë ato të vetën, se e besan i vlazën se edhe këta që po dojnë me shkun gjehnem, edhe këta po do me punu ka gjeshëm. Nuk e kanë edhe këta bashkë letë, se po dikush e a këta o jo, mare, a i kërët me hybë me shku me pi, raki, e me ngu muzike, ka ka gjeshë tjetë. Se çare koha, kushtat atmosferike, bora, ftafti, s'po ku e lën kerrën, atje na shtaku kur shkon të lëvi. Edhe në film e shkuan në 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 kinë më me pa, më fanin një film na shtat pornografik, edhe aty problem. Si ku e lën kerrën, kur po shkon atje të lëvi njerëz shumë e kuta dijonë, kuta dijonë. Do të thotë edhe këta hjekun, ose më shku me bën ai pun tjetër, ose ndaj vjedhje, ose ndaj vrasje, edhe ato po hjekun shumë. Sa do të më përgatit plane, do të më të shuka 2 ora 2 apo 3 natës, çfarë po bën këto punë tek shija, edhe më thu me frizë zhumin e me dal ftoftë, nuk e kam bashkë se po i nin një njerëz duke thonë, jo, këta që shkojnë për xhenau, këta u kënaqen këtej. Jo jo, dhe këta kanë vështirësitë veta. Mos më ndonë që ata këtej kanë lule. Kanë edhe ata disa vështërsi. Pastaj ishte tradita e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, që ti lexonte këto aj, ajete nga nga fundi i surrës Al-Imran dha ta jetet e funit kur ngrihej natën për me fal namaz natë. Ibn Abasi radhiyallahu anhuma tregon se kishte shkuë një natë te teza e vet. Ibn Abasi kishte teze gruën e Resullullah sallallahu alajhi wasallam, Maymunen radhiyallahu anha. Dhe i dërguri Ibn Abasi po tregon se i dërguri Allahut pasi u kthyen në shtëpi, bisedoi pak një kohë me familjen e vet dhe ushtriq të flente. Dikur ma von, ka fundi natës, pjesën e tretë të natës, thot u ngrit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Abbas e ka vëzhguar, ka përcjell këtë. Tha u ul në shtrat edhe po shikon jashtë, po shikon qiellin. E pastaj thot, pasi e pa po qiellin, thot e lexoj ajetin, e e Kur'anit që e përmendëm më herët inna fi khalqis semawati wal ardi la, lejli wa ikhtilafil leili wan nahari la ayatin li ulil albab mos e lexoj këta ajete u ngret edhe morri at enën me uj për abdes edhe morri abdes edhe mos e kryte abdesin i pastër edhe dhëmt në misfak edhe u ngret fali dekon nimdhat rakate mos i përfundoi këto nimdhat rakate Bilali radhiyallahu anhu e thirrë thotë ezanin, u ngrit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i fali dy rekate, pas çola për sunetin e sabahut, mas dy rekate, mas një pauzë thotë doli pastaj në xhami edhe fali namazin e sabahut me xhamat. Kështu shënon këtë ngjarje apo këtë hadith Imam al-Bukhariu dhe Imam Muslimi. Një hadith tjetër që lidhet në këtë kontekst shumë gusht, është rasti i, i, i Ataut, i Ibni Omerit dhe i Ubejd ibn Umejrit. Këta të tre, një ditë për i ditësh e vizitu në e besimtarëve, Aishën radhiallahu anha. Dhe shkuën të kë Aisha radhiallahu anha, dhe ju e dini se ata kanë pas sahabet kontakte me Aishën, por kuptohet kanë pas një përden mes. Jo kështu direkt, se që jemi në këtu në salë, por e kanë pas një perde në mes edhe ka dhon fetva Aisha radhi Allahu anha ose ka tregu për sirën për jetën e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Dhe në këtë vizit e, Ibni Omeri i tha Aishës, radhi Allahu anha o besimtarve na trego për një gjë për i gjana më të rëndësishme të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam. Dhe Aisha radhi Allahu anha Sa jeta e tij kritike rëndësishme, kritike ishte jetë mrekullueshme. Do të, të çka do të ju tregoj, këtë është interesant. Këtë është me rëndësi. Dhe Aisha u emocionue. U emocionue dhe filloi edhe të çan. Kur e mendoi jetën e Resulullah sallallahu alaihi u emocionue edhe ka filluar me çajt. Pse? Sepse ju kujtuaj ajo kohë e shkurtë që ka jetuar me Resulullah sallallahu alaihi edhe ju kujtun ato vepra, ato punë që i ka bërë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, edhe tash këtë njerëzimi, po për muslimanët, mundohen ta pasojnë ato punë. Edhe ju kujtuaj mundit që kishte bën në ibadet Resulullah sallallahu alaihi wasallam, edhe pse ka qenë i falën. Ai s'ka pas me me, me dhon për gjësi kur na për gabimet tona. Ai ka qenë i falën, edhe për ato që ai ka bë, edhe për ato që i do t'i bën më vonë. Dhe ndër tjera, Aisha radhiyallahu anha tha Çdo gjë prej tij ka qenë e dhe thot një nat prej e më erdi, Rasulullah sallallahu s.a.m. mu afru mu e, sot që thot lëkura ti e preku lëkura në time, e pastaj me tha, oj Aisha, me lër mua të lirë të adhorej Zotin tim. Aisha thot, unë i thash, pasha Allahun, o Rasulullah, unë e dua fërsin taunë nga të meje, po edhe du ma shumë i badetin adhurimin tënë që ja bënë Zotit Gjelleshanu nuk do të mundemi këtë kohes, po shfar edukat, shfar kulturë, më undal për shkak të kohës, po shikoni çfarë edukate, çfarë kulture, subhanallahu. Para 14 të saj shekujve, Resulullah sallallahu alajhi wasallam nyr do të thonë të shkëlqyeshme për ibadet në farë mënyrë kërkon një leje për i gruas për ibadet. Më lan ka thonë mot lir ti bëj ibadet Zotit tim. Nuk ka nevojë tash dikush neve me dal, jani liber i një filan shkenstari si të silleni me bashkërët e tuaja. Që ku e kam unë liber e liber në këto? Unë e kam susin, live e kam, direktu e kam, hisë ka nevoj i liber në e për lezaj këto? Për i badet, për po i kërkon leje. Kush pej neve që jenë të martun, kur dalim me fanaj namaza, nëse qomi në her natë, në në i sunet në shpia, në i namaz vëllën ku e di që ka one, kush po kërkon kështu në kitë mënyrë, shambull? Për ty bëndë shkoftë menja, bilet. Po ma mërë menja që dikuj menja nuk i shkon. Nuk i shkon menja në këtë njërë. Jo që ka pas në vujë Resulullah s.a.s. me mor lepre jashës. Por me ta mësue do katën, tërbijen islame, ty e mua ati tjetit këtë martohesh, edhe në këto gjanët e i badetit, të ma mërë të kulturu me një leje. Jo është mu qute ashtë me dale me hi që i dush. Edhe pse i në shpinë tane. Andaj, thotë, Aisha radhiallahu anha, unë gretë Rasulullah s.a.s. dhe shkoj e morri e, pak ujë, jo shumë, nuk hargjiti shumë ta, edhe morri abdes me ata ujë, pastaj taj të falet dhe e, gjatë kohës sa ishte duke fal, filan tha të qanë. Nga të qaj të rrit ju lagë mi e kra Rasulullah s.a.s. Pas taj bon një rukun sejshdë, dhe nga të qaj të rrit ju lagë edhe veni kupe pe bon sejshdën, po qanë shumë në qiyam, në kam, në rukun, në sejtë, po qanë për Allahun, subhanahu wa ta'ala. Dhe nërmal, kur qaj shumë, shenja të shihën fëtyrë. Masi fali disa rekate, edhe koha e edh namazit të sabahut edhe u dëgjua e zani Bilalit, radi Allahu anhu. Dhe pasi doli Rasulullah s.a.s. gjami, e pa Bilalit, ftyrën e Resulullah sallallahu alaihi wasallam do të thon pak e e, e ndryshme nga hera nga hera të tjera do thot shiheshin shenjat që ka çajt shumë edhe e pyeti tha ja Resulullah pse tan kit çajt ne ke botha çka kiti nevojë me çajt tha se mërzitshin shok kur e paishin pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ashtu Çka ki nevojë ti këtu kanë fara ato çka ke bë para, po çka do të bësh? Tash e tuti deri në dekë ti je i lirë. Pse gjithë këtë Ë, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam i tha e si të mos çaj o Bilal. Kur sonte Allahu xhalla hu, ma shpalla ajetin kuranor in fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafi l-lejli wan nahari la ayatin li ulil albab. Vërtet në krijimin e qiejve dhe të tokës, në ndryshimin ndrymimin e natës edhe të ditës ka fakte ka argumente të qarta për ata që logikojnë, për ata që mendojnë, për ata që kanë intelekt në mendjet e tyre. Dhe tha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mirë për ata që lexojnë kët ajet të Kur'anit e nuk meditojnë rreth këtij ajeti. Pra të mirë gjorjen ata që lexojnë kët ajet kuranor edhe nuk mendojnë fare rreth këtij ajeti çfarë ka dashur me thon Allahu subhanahu wa taala. Pastaj vllazën nuk do ndalna shumë sepse meydani, arena e e e kësaj ligjërate është Kur'ani. Aty e keni veten e gjeni. Onë vetëm po përmendni në surën El-Ghashiye që dëgjoni mos tam çdo ditë, po sigurisht do të ditë për hoxhallarve e, e dëgjoni atë pjesën e funit të kësaj sure ku Allahu subhanahu wa taala në tërhjek kurreshtin për disa gjana interesante. Thot, e thela jenë dhuru në ile l'ibili kejfe kulikat. A nuk e shikojnë devën si është krijuë. Dhe devja së e kësaj dite është enigmatike. Kriatura devës është interesante. A ke po lopën e shë, kalin e shë, ato e she, elefontin, do krijes, nuk të bënë shumë për shtypje. Devja është interesant. Me ato gungat e veta. Që në veshë me undalë me full të arvetën për devën sante. sigurisht një një orë do të nalë, ose vetëm për ushqimin edhe pjetë e saj, qysh i ka të rezervuarët aty, edhe ajo, e të shkretinë, se qetë, krejtë, nuk kur problemi s'ka, asë nuk balafaqohet me uritja, asë me etje, se i ka rezervat, e kas në kasë në shpinë që si kema asë një krijesna. E Allah për dhe dhe, a nuk i shikon një devet, si ka kryu Allahu o gjeleshanu hum. Wa ila sema i kejfe rufiat, edhe qëllin si është ngritur lartë dhe po qëndran ashtu. Interesant kë qëll të është me logikën ton, ose me in, in, intelektual ton, këta ingjinier ton, edhe arkitektat, kë qëllin, qëka do të me pas? Të me pas shtyllat, apo? Se një kolëm të ispo më në qëtë pa shtyllat. Një kolëm vajtë me dhejtë, së më në shme qikë pa shtyllat. Dohet shtyllat forta, armaturë e kodi. E kë qëllë që shpo qëndran? Krejtë kështë do të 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 pashtylla. Kjo është për me të shti ty me me për kryusin Allahun Gjelesha në Wa ilal gjibali kejthe nosi bet, wa ilal ardi kejthe sot i hat. Po thot Allahun Gjelesha në Shikoni edhe kodrat se si janë venduar edhe token se si është ruar. Shikoni kodrat që shë egzistojnë edhe qëfar paracesin për juve kodrat edhe për neve. Kodrat janë shtyllat që emojnë token stabile, e dini sigurisht. Dhe Allah o gjelesha, në veç nuk i ka bo, veç kështu shkele shka ato. Po ato e ka një qëllim dhe të tëtë të kodrat, ato e mbajnë token edhe e mbajnë stabilitetin e tokës. Pastaj po, po, të i Allah o edhe token se si është tru kështu. Po ashtu në surën Yunus keni e, ajetin e pest kur anor ku Allah subhanu wa ta'ala pletë për hanën, dritën e, e hanës, flet për dillin si shëndrit, pastaj thot e lëvizja e hanës i cakton edhe fazat që ta dini numrin e viteve dhe llogarin. Pastaj Allah subhanahu wa taala përveç këtyne edhe shumë e shumë ajeteve të tjera thot wa fi anfusikum fa la tubsirun, edhe në veten tuaj ka argumente, fakte, a nuk po i shihni? A nuk po i shihni na pyet Allah subhanahu wa taala. Wallahi e, duke lexuar rreth kësaj teme, besoni jam jam ndal vetëm te hadithi i, i krijimit të njeriu. E kum pa një koment shumë shumë brez lans. se si është kriju njeri dhe pse e kom ditë, edhe te, dhe dhe se cili, po nuk nalëmi me meditue. Allah zëna për shifni, se cilin për neve, mena pa, alhamdulillah, ma i bukur se tjetëri, ma i kompletum se tjetëri edhe se cilë është të rjekës për një një tjetërin, dikush ma shumë, dikush ma pak. Po vlazen me bo me u këthyje në originalitet, prej ka na, na din që të me bo të me ikë për një një tjetërit. Se burimin e kem për një longu, që kur del për i trupit, babës edhe të nanës, i obligon ata me u pastru e tër trupin. Prej aty të Allah subhanahu wa ta ala ka kryu. Pse? Ka mujtë me të kryu pej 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 qokoladës. Ka mujtë me të kryu pej tortës. Ka mujtë me të cilë le leko. Qështë që në këtë nëhere, le leko e kamë suhtë në herë, le e ka pru. Unë e u që dëshë asa kishë pas le në lagën tonë. Këta e pru një lapi, e morëm lap, dhe në se i të të lapi, se mësë po vjene e fmi zvike kërë, ja këta e le e ka pru, këta kështu, këtë. ka mujtë Allah këta këtë me i bo. Po ti kur të bohësh <coughs> dikushi, më thojza, edhe pak mendje madhë, edhe pak kështu e pak ashtu, Tha të Allah, mene, vetëm se ti e pej një langë të si, mos e që ako ke Mos e që ako ke se di e pak prej ome ka i. E dhe Allah, kush do që i e, nëse me në kështu, do të me ullë pak kokë, në ho po, Allah. Unë e kokë në pëjdi kur delë pëj trupit të njeriut me qef, se me zara me të qitë 100 kg me dollë sperma, nuk obligohet, me u pastu po për me epsh kur del, dhe me thonë, me epsh, të obligan edhe me u pastruhe. Qa ty e ki i bazën? Subhanë Allah. Që Allah gjeleshanu hu, në të kalon hapsir, ti me i te i kalu e kufit. Andaj për mësë me zhatë shumë, jo është mirë pak vetë të zhenoni, dhe të meditoni rrëth e kriaturës salahut, po vetë në të adini se meditimi, mendimi i thellë është një adhurim në vete, i cili s'jel dobi të shumë ta tek besimtarët dhe dobia kryesore është se është një prej faktorëve më të rëndësishëm që na mundson të arrijmë dashurinë ndaj Allahut subhanahu wa taala. Dhe Abdullah ibn Omeri radhiyallahu anhu ma ka thon të fi khalqi Allah wa la tafakkaru fi dhati Allah. Mendoni për krijaturën e Allahut, mos mendoni për Allahun. Së dikush ndalet në me nën për Allahun. Dhe me menua edhe me runa Zot, me menu kështu si trop Allahun, këto janë mendimet të shejtanit. Këto janë vezvese, ngacmime, Andaj nuk bën me hin këtë temp. Po po du me mendu, me ndon e ti, a jenë vetë qenjën e Allah subhanahu wa ta'ala. Nërsa e bu dërda, radhi Allahu anhu ka thanë, të meditash për një, një moment, është ma mirë, se së të të falësh namaz natë për një moment. Në të të namaz natë një moment, meditim një moment, e pi përparsi meditimit. Po ke nuk do të thotë që leheti namazin në gjithë dëherë, por e pi nga njëherë përparsi edhe kësaj Ndërsa e Bishr el Hafi ka thënë nëse njerëzit do të mund të mendonin rreth madhështisë Allahu subhanahu wa taala, ata do ta dënë Allahun dhe kur nuk do ta kundërshtonin atë. Dhe thonje të këtilla ka shumë prej të parëve ton. Mbesi me shpresë që të na mundson Allahu subhanahu wa taala që të arrijmë këtë mbëlsir, e që është dashuria ndaj Allahut subhanahu wa taala, ajo është dhuntia më e madhe me, ma me dashur Allahun, më shumë se çdo sen tjetër ajo është dashuria madhështore, ajo është dashuria kulminante për të cilën muslimani duhet të sakrifikojë shumë nga vetja e tij. Allahu na mundsoj dhe na lecoj që të jemi prej aty në që e arrim dashurinë e Allahut. Ne e du ta duam atë dhe ai të na në don neve. Nëse don Allahu dhe me ndihmën e tij arrim në atë shkallën aty në rrobat që i don Allahu xhaleshanu, atëre këta në rregull me ne. Gjithçka është funksionale. Gjithçka shkon marrë dhe mirë. Edhe haramet mund nuk janë problematike se s'do bojnë për shtypje. Edhe ndjenjat e pshet tua janë, do të thotë, të frenuara. A nëse nuk e arrim dashin e Allahut, pastaj po përballemi me këto çka po përballemi në përditshmërinë tonë. Allahu na ndihmoft, na ozoft, edhe na forcoft, edhe na mundsoft me çën për atyre që e duan Allahun më shumë se gjithkën tjetër, se çdo kën tjetër, edhe na mundsoft Allahu subhanahu wa taala me çën për atyre që Allahu i dën dhe i emërton me emrin e vlija të dashurit e Allahot subhana wa ta'ala. Allah në mundësof me qenë për tyne dhe në i falë në katët, gjënahët, gabimet tona dhe në ullësoftë dhe në drejtoft në rrugën e vërtet. Alhamdulillahi, Rabbil Alemin, wa sallallahu sallam, wa sallam, wa sallam,